Violet Kukaj, mer avokat, nisbet e jenë ligjore me kunatat dhe ishburin. Violet Kukaj mori vëmendjet e modhe para disa javëve. Shkas për këtë u bën deklaratat e ishkunotave të saj në një emision televiziv nga Shqipëria, sa i përket pretendimeve se këngëtarja u ka marrë pasurinë e familjes. Dy ishkunotat e këngëtares Violet Kukaj, ndër tjerash, në Edil Shqiptare, akuzuan rënë këngëtaren. Ato deklaruan se Violeta është ndarë nga vëllau i tyre Faiku për t'ju ikur burzeve. Njëra nga motrat deklaron se Violeta e ka dreguar në psikiatri atëherë burrin e soj. E pas këtyre deklaratave dhe akuzave ndaj soj, Violet Kukaj duket se ka angazhuar avokat që betejë në soj ta vazhdoj me legjë. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.